sikon orë lagjes në rrapa bashkis, gjatë zhvillimit të festave që kryen në qytetin tonë, lagja bëhet e pabëndshme. Sepse gjatë festave njerëzit e përdorin lagjen si një tualet publik. Dhe kjo është shqetësim shumë i madh për ne, ku ne kam rritë vitin e kaluar dhe nuk është marrë asnjë mas. Nuk e di se si do ta organizoni ju vitin tjetër. Por kjo është shumë i festa. Jo, të vendosë të tualetet publike. Ti deliron të tualetet kompanitë lëvizës. Ligë shumë afër. Po nuk ti urdhëron njerëzit mos ta përdorin lagjen si tualet publik. Se shqetësimi i madh për ne si banorë që nuk shkojmë dot banesat tona gjatë zhvillimit të festave. Dhe është e paligjshme që të shikosh njerëz si ta përdorin lagjen si tualet publik. Në policia, unë shpresoj mos të ketë qenë e qëllimshme gjatë dy vetë festave hojë dhe ndriçimin të parkimin publik. Edhe asë të kësë të përgjë. Shpresoj mos të ketë qenë e qëllimshme. Kjo është.